Shëtitorja Taulantja është e vetmja në qytetin bregdetar. Gjatë stinës në nxet, ajo frekuentohet nga një numër i lartë vizitorësh. Ndonë se jemi pranë çeljes së sezonit turistik, ajo është lënë jashtë vëmendjes. Moti i alternuar i shoqëruar me rreshje i ditëve të fundit ka ndikuar në përfaqësimin e situatës. Infrastruktura e saj paraqet një seri problematikash. Mbetjet urbane dhe praninë e lështërikëve e identifikohen në të gjithë gjatësinë e vijës bregdetare. Ndërkohë, në Shëtitorë janë dëmtuar edhe muret mbajtëse. Njëkohësisht, një sipërfaqe e madhe dekoruar me terrasa ku qëndrojnë të rriturit dhe luajnë fëmijët ka dalë jashtë përdorimit. E shumë frekuentuar e Shëtitorja Taulantja është në gjendjen më të keqe të saj. Prej ditësh, një breshkë deti e pajet po dekompozohet duke u kthyer në një shqetësim për qytetarët që shëtisin. Rreziku i përhapjes së infeksioneve është i pranishëm edhe për fëmijët që janë të shumë në numër në këtë hapësirë. Ndotja dhe dëmtimet e shumta po çojnë Shëtitorën Taulantja drejt degradimit të plot. Rikualifikimi i saj është i domosdoshëm, jo vetëm për vizitorët më besnik, qytetarët dursak, por edhe për pushuesit që pritet të vinë në Durrës, pasi sezoni turistik po troket.